Dhe patjetër që kjo është rëndësishme. Shumë rëndësishme është edhe pjesa e kushteve. Një nga arsyet kryesore, besoj, që mban ose elshon një profesionist në një punë e cila lidhet me logistik, e cila lidhet me aparatura, e cila lidhet me mjete, edhe shumë të shtrenjta, është pikërisht çfarë kushtesh ka në vendin e punës. Dhe sot, kushtet në vendin e punës për mjekët dhe infermierët, duke filluar nga qendra spitalore universitare në Tereza, dhe deri te qindra e qindra e qindra qendra shëndetësore për Shqipëri, janë pakrahasimisht më të mira se sa dje, dhe janë plotësisht të njëjta me ato që janë në vendet e zhvilluara të Europës.